Florim Krasniqi, faleminderit shumë, krenar me sukseset e shqiptarëve. Të urojmë shumë suksese, shpresojmë që çdo shqiptar të kontakton në garazhin tonë për më fryj pak, se jemi marak me i dhonë pak gazne. Kalojmë pak të mysafirit që kemi sonde special. Shumë media zvizirane kanë shkruajtur për këtë familje. Shumë media zvizirane, si Fancik Minute dhe shumë të tjerë, kanë shkruajtur dhe i kanë vizituar këtë familje nga afër. Ata quhen Xhem Alijaj dhe Ardiana Alijaj. Momentalisht kanë 5 kalamaj, 5 fëmijë ose 5 evlad. Të parët kanë qenë dy binjak ku, me sa di unë fatkesisht, njëri nuk jeton më. I dyti ka qenë një djal, kurse janë munduar me të bëjnë fëmijën e tretë, por mjeku e ka vizituar sipas lajmeve, edhe i ka thonë, ha, pse po qesh, i kam binjak, jo, shtoja dhe një, tre njak. Familia Alijaj ka tre njak, ka 5 fëmijë tash. Mirë por, i paqin me jetë, shumë respekt. Nuk ka pasuri më të madhe se sa fëmijët, se sa evladin, si i thonë në Kosovë. Nuk ka pasuri më të madhe, nuk të duhet asë suksesi, asë punë, asë parë, asë i gjo, për mbi fëmijën dhe familjen e shëndosh. Mirë por, ajo që kam pas dëshirë, tiftojmë sonde në FolShqip Show, Xhemin dhe Ardianën, është të shikojmë se si po e kalojnë jetën e Zvicër, sepse shumë e lodhshme dhe shumë e mundimshme të kesh edhe punën, të mbash edhe punën, të mbash edhe jetën, të mbash edhe këtë imponimin e Zvicrës, si është jeta dhe puna strikte me përpikmëri, por të kesh njëkohësisht edhe 5 fëmijë. Sidomos trenjakët që janë 4 muaj, tash, që ja nis njëri, ja nis tjetri, ja nis tjetri, orare pa orare. Por sido që është lodhja, mundimi i prindërve, në mëngjes prindrit duhet të shkojnë në punë. Prandaj kam dashur me i ftu, me prezantu pak me FolShqip Show, me shikuesit, edhe me ditë se apo ja dalin dot apo jo. A kanë nevojë për ndihmën tonë apo jo? Sepse normal në qoftë se kanë nevojë, do t'ju ndihmojmë, sado pak. Po tash më u thon që do të vinë ata, ata janë 2 prindër, po i kanë 5 fëmijë. Ata janë të ftuar edhe në këto momente një nga operatorët tan do dali ti shoqëroj nga makina deri këtu, edhe shikoni pak se sa e mundimshme është. Por është kënaqësi mbi gjitha, pavarësisht mundimit. Mundimi harrohet kur është kënaqësia. Të lutem një nga operatorët e mi, kush ka dëshirë, shko, mi shoqëro Xhemin dhe Ardianën se po vinë me familjet, me fëmijët e tyre, edhe mi sjellni në studio, ta bëjmë të intervistë sa më spontane, sa më të bukur, sa më llogër. Dakord? Turra.
sa po mbriti në FolShqip Show, me big up të lutëm DJ, ti shoqërojmë për në skenë dhe du t'i ndihmoj pak, kush do më japi mua me big up. Mirë mbrëma, ju përshëndesim nga FolShqip Show bashkë me familjen Alijaj. Njëri po më shoqëron, po moderon bashkë me mua. Si quhet ai që po më shoqëron, moderatori, kolegu im? Kjo është Kiani. Kian. Egzofsh, unë dhe Kiani po e moderojmë FolShqip Show-un sonde. Kian, nisi ati pak. Bravo, ashtu. Mirë se ardhën FolShqip Show, Ardiana dhe Xhem Alijaj, mirë se keni ardhur, kënaqësi shumë e madhe. Së pari du t'ju kërkoj shumë ndjes, në fakt se jeni shumë të angazhuar dhe keni punë, por ju falenderoj nga zemra që keni gjetë kohë dhe keni ardhë sot në FolShqip Show. Faleminderit shumë për pjesë atë. Absolutisht me kënaqësinë më të madhe, edhe kam në prehrin tim, jam një prind shumë delikat, në fakt, i du shumë fëmit, asgjë më shumë nuk dua në botë. Unë e Kiani po moderojmë. Kiani po falenderojmë sponsorat në këto momente. Ja, tashi, ne do bëjmë një veksel, unë dhe Xhem, majë dhe shikojni se si do pajtohet Kiani me mua. Hajde, Xhem, t'lutëm, mere. Opa. Ja, i sekund, Xhema. Mere këtë, edhe majë mua atë, ta shofim, a do pajtohet, t'lutëm. Jo, Xhemel. E kam kimin shumë të fortë për fëmin, e din se cili fëmi që unë jam prindë dhe i dua shumë, edhe të kun poshojnë. Ja, ku kemi kapuqin, dy kapuqat jemi bashkë këto, unë dhe Kiani. Ja, si pajtojë kisi, interesant. Shumë interesant, Xhem, e? Nuk e di, në hera parë që takojemi bashkë, po gjithmonë fëmin ku i marrën dorë, nuk qajnë, pajtojnë, se i du shumë. Eshe? Po do përka me tjerë ty në kësham, po... Po da shka me më tjerë, mu me shku të punë atyre me gjithë. Edhe jemi e zërë, Xhem Alijaj dhe Ardiana Alijaj. Të lutëm, mu prezento pak me dy kingat. Ti si e ke emrin? Lion, egzofsh. Ti? Ali, egzofsh. Kianin e komun? Kush është Xhem? Troj. Po. Edhe Roani. Roani. Tani... Mirë që po i dini emrat, po si i daloni tashi? Apo vetëm i vendos një emrat në kapuqe dhe ose në robë dhe mundi mi dalu? Ardiana, e këtë vërshim i dalu? Ja, jo se kam. Janë pak ma ndryshe. Dalojnë për njëri tjetëri? Dalojnë për njëri tjetëri. Ja me Kiani, nuk pajtua mu vëmë shok, hej. Familia Aliu ka patur binjak. E kam prezentuar mirë, tani ka tre njak. 5.000 komplet, normal, edhe arsyja që sot i kom ftuar është se shumë media zvistrane kanë shkruajtur për juve, si të fanë si këminutë dhe të tjera, edhe desha me kënaqësinë më të madhe t'ju prezentoj pak të FolShqip Show të shikusit tanë, edhe pse jo mos ta dim pak historinë tuaj, jetën tuaj në Zvicër, mundimin tuaj edhe kënaqësinë tuaj në Zvicër në fakt, sepse është edhe mundimshme edhe lodhshme, Ardiana? Ashtë e lodhshme në fakt? Po e lodhshme është, po përbaloj këtë diqysh. Përbalojt diqysh. Po, më që... Okej, ju jenin nga? Në Kosovë? Do me thonë, ka Lumbor dhe fshati... Të unë falë se hupa krejtë. Mos ke marak? Okej, nga Sallagrosh, dhe të ashtë i kanë qitë me trejt, dhe ishte me njësë me trejt e nëllë. Okej, s'ka problem. Nga Sallagrosh dhe, komuna Suarejkës. Suarejkës? Po. Edhe ti, Ardiana, jenë nga Suarejka? Ja, unë jam ka komuna Prizrenit, Mërësia të rej. Ok, ju jeni njohur në Zvicër, apo? Po, ju në Zvicër, po në Kosovë. Në Kosovë. A ka mundësi pak, sepse unë kam parë në mediat zvicërane, por gjermanishtën se di shumë mirë, Ardiana dhe Xhem, kam dëshirë paka shumë me ma përkëthyat pjesën që a këni folë gjermanisht. Dhe më thonë, ju keni histori interesante, dhe më thonë, fëmi të parë binjak. Po, kanë një parë ju kanë binjak, që në 5 muaj, tana njëni binjak nuk ka mujtë me... Ska mujtë me jetu? Po. Patkesisht? Po. E kjo tana i madhe është. Shë në shëmë një shëqërë. Shëqërë zotit edhe kinge, pas keni të madhin, Aliu? Po. Okej. Edhe ka emni në përtrinë, babgjyshit burit. Po, tana mas 2 vjetë u kanë, ka orë Lioni. Lioni mas 2 viteve? Po, Lioni ka orë mas 2 vite.
Okej, okay, ja, i sekund të marim pak këtë memen me Kianin. Kian, Loçk, se po ta marun ne ka. Si mele, kanë fort marun. Mele zemen, mele zemen. E, pas dy viteve, ka lindur djali tjetër. Mashallah, jeri parë që me jetë, sepse familje fantastike. E, tani, trenjakët si na dole në Ardian? Si erën trenjakët? A e keni bo me plan, pa plan, e, si ndodhi? Po, jo, pa plan u konën. Pa plan? Do me thonë, po. E, edhe kjerën e kumpos për, do me thonë, për 5 veta. Okej. Okay. Kjerën mirë u konë, regull, edhe, okej, okay, edhe për një vit, do me thonë, për një bib, kena pos, ven. Mhm. A mu, me si shkoj kjo të... Mjeku? Po, të mjeku. Mm-hmm. Unë ishe duke lujtër me këta dy tjertë. Dhe u kontroluar, kur dull, ishe duke... Kojtë. Duke... Po. Dhe... Kur del nga mjeku, Ardian? Ka mjeku. Del duke qarë. Pse? Se... Ka një befasisë shumë madhe. Që se kom pritë. Na, si që shta ke nuk e kina pas fort plan, po që me thonë që u kanë që ashtu. Ju kini pas plan me bo dhe i fmi tjetër, edhe i fmi tretë, normal. Po, që ashtu. E, po, ta na, ma shkurt, bine e qapet, i kishum, për jetu diqysh, kishë kina mujtë mi dollë, thaj shumë, kur më ka thonë doktorri që janë tre, si kum di që mund, që shmon mi këqyrë. Do më thonë, ti i mërzit, i mërzit pak që s'ke mujtë se si mi rritë pas taj. Po, që ashtu. Ardiana, në fakt, shqyqyria që i ke, dhe shqyqyria që i kemi, kjo është me mira dhe me madhja, në fakt, se cili print dhe vuën, unë e ta di halin edhe ty dhe Xhemës, sepse jam print për vetë edhe, edhe normal është sakrificë, lodhje me i rritë. Po ta që, me qenë se jemi në mision, shikusit janë interesuar me ditë më tepër, si e delni, në vërtet si e delni, ta që se i keni 5 kalamaj. Edhe, unë e kam folë me Xhemën para dy netëve në telefon, edhe fa, altin, vla, nuk po mui, vla, nuk po mui, vla, nuk po mundë më, se janë istion, janë istitin, katërt më nxesit, në pesë kam më shku në punë, a ndodhë, Xhem, a është e vështirë, në vërtet? Oshte, po, është e vështirë, po, ma vështirë është për nonën, se kjo gotë 24 uur është me ta, mirët me ta, nëjse unë e një 8-9 uur dhe tur në punë jam, E, ma, me si që vi, do me thonën, i këqyri edhe une, sa mu i një moj, a mu për këto është pak ma... është ma vështirë, absolutisht. Absolutisht është ma vështirë. Ardiana, si po ja del? A ke vështërsit mave? Ta shi, a i e pajtu me realitetin edhe... A i e ambientu të shi me këte lodhje, që është lodhje, në fakt. Qa është? Plus knasësis, po është edhe lodhje. Qa, është edhe knasësi, po është edhe lodhje, po... Ta shi jam su, edhe mdoket se është Pasha adin normal, se di bilum që shmoj me nejt tjerë, adin mas mi pos, që, okay. Që shmoj, shka me bo tana. Po tani, arastis, si u shqen tani këta me mema, me biberona, me qumër shumë artificiale, po jo? Ja, me, jam me halo. Okej, okay, me gjirin tëndë. Po, arastis, si të tretë ashtë, me rallë? Jo, me shishe, me... Me shishe, a, okej. Okay. A rastis në herë me qajt njëri, pasaj mja njës tjetëri, pasaj mja njës tjetëri, mja njës të tre për një herë? Jo, jo, zemër, jo, jo, bitte, bitte, mos ta moderojmë bashkë, se e kom pjesën time, ta shihun. E kom pjesën time, o, oh, ta kam mëllë synin, pëjtë se s'ke faj. Nuk kje si loj faj, jo, zemër, vogël, nuk kje faj. Ja, ja, ku jemi unë e Kiani duke moderuar FolShqip Show, moderatori i dytë i FolShqip Show, i cili kur të rritet do ta shikoj këtë video dhe do të vi vërtet në FolShqip Show do ta moderojmë bashkë. A rastis Ardiana me çaj të tre për një herë, edhe ç'a bën më pas në ato momente? Ç'a bën? Më pas e marr çaj që ka më shumë nevojë, që unë tukoj më shumë. Më shumë ti? Po. Edhe e marr tjetrin, do të thonë dy muaj më morr, tretën sunë marr, po mundona njonin me Urtu që ta na me murë dhe tretin dikura. Okej, okay. Kur je vetëm, do më thona? Po, kur jam vetë. Se normalisht edhe nona shumë një mënë, nona jeme. Okej, okay, të dimon familja jote, do më thona? Po, shumë, aja okay. Vjen me nxesë edhe një mënë. Po, përveç kësaj, tashi, përveç kësaj, Ardiana është edhe Xhem, është edhe vështirë me imbajtë financiarisht, 5 fëmijë në Zvicër kushtojnë, bla. A keni pas krizë, ose a keni pas probleme, ose a keni nevoj për mbështetje, o vlap, ose si i bje kësaj tashi. Hej, Kian, prit vlajt dashur, prit zemre,
prej të zemrë e vogël, prej të shpirt, prej të shpirt, se unë e të kisha mojtë tonë ditën, këtu e s'kisha për t'u hiq. Tonë ditën të kisha mojtë tu. Heke dorën, heke dorën. Po? Oshte vërtit normal dhe, dhe më thonë, kër e ku morve që të tret janë, kum bon plan këtu, se qysh do ta tratoj ma ndej, dhe më thonë, po, te I tashtë u konë mirë, dhe më thonë, kemi morë do shpende, ndimë. Po, ndim nga shteti, nga komuna? Jo, nga komuna jo, do me thonë këtu halon një herë sen, jo. Nga sigurimet? Amo, prej sigurimeve ka kjo një që kina po pak ma ekstra, do me thonë vjen një herë një ofte pasron dikush shtëpin. A, ju ndimojnë shumë për po, po keni ndim fizike, okej? Po, për një ku, do me thonë për një ku të shkurt, për një 6 muaj. Kushe ka mundësu këtë sigurimi? Po, sigurimi, po. Shumë bukur? A kështu babysitter nuk keni... Jo. Mund t'i me zgjellë, a dush me t'afshi në shpijen, a dush me t'i një më po. Okej, okay, ti... Po, unë e mas e kam nanën për fëmijit, a na e kom... Nanën e keni në stop që të ndimon, Ardiana? Po, aja po nanën e 3 dit njoft, po që ato 3 dit a na vetë më nuna dhe qysh. Okej. Okay. E tani kur del një... Qfar... Vërtet e që di shmarë, se unë nuk më ka ndodhë, por doni me dalë një shëtiti, një vikend, atë karocën për fëmijë, keni me tre ullëse, apo si, e keni porosit special, apo si? Edhe falenderoj mikin që ne ka bot të mundësishme kjerën e tina, do më thonë, po besojna, ja kemi morë me 7 vena. Një kjerë me 7 vena? Po, me 7 vena. Okay. Unë super, edhe kajtë në regullë, shaltin, jam gëzu fort, po kur deshtëm me dollë më shëtit, këqërëm s'ka do me thonë kohin edhe kinder vogat e mrejnë. Karoca e fëmijëve? Po, se shumë i vogël. Okej, okay, është i vogël, do me thonë kur hapen 7 vendet s'ka ki pek. Qashtëm. Është shumë e vërtit. Qashtëm. E po, ne gjem, am lejon që a bëj kërkesun nga vetja ime në emision më qenë si jemi këtu? Po, nuk e ban... ditë ashtë se sa keni nevoj ju, po unë të kisha pas dëshirë me bëj kërkes nëse ju ma e lejen. Ban, a keni nevojë për shembull për një mbështetje Ardiana, për shembull se në Zvicër janë 1 milion shqiptar. Mos vi keq, për shembull, për çfarë do kishe pas nevojë përveç okay, për makinën do flas vetëm pastaj, po për çfarë tjetër do kishit pas nevojë si çift, më u ndihmu pak a shumë sepse secili që jeton në Zvicër ta din hallin. Për shembull. Për shembull, nëse na tash ti kena marrë edhe për këtyneve Pampersa, e kena një vjetë falë, të ashtë. Një vjetë i keni falas, për... Në kanë organizu këta telemojës, si... A, televizioni telemajnës, i argaut. Telemajnës, feel respect, bravo. Oke. Okay. Dhe, ta na edhe firma HIP që është, dhe aja na ka bo një vjetë që mujna me morë ushqime, shka kopi HIP-it. Oke. Okay. Okej, okay, bukur kjo. Ja, po një morën kështu pak, po një vjetë. Okej, atëherë, unë e po e bëj një kërkes tjetër. Se cili shqiptar që është në Zvicër, vendoset një dorë në zemër dhe mendoni si për vete. Ta ndihmojmë të familje, jo që kanë nevojë, sepse këta janë në punë, nevojë në aspektin po të ishin vetëm. Janë në punë, janë në rregull, punojnë, kanë rrogën, por stresi, lodhja, knasi e madhe po, por lodhje e madhe, me rrit paktën trenjak, edhe dy të tjerë, se edhe këta tashit vegjel janë, nuk janë të mëdhej. Ka nevoj, kush ka dëshirë edhe mundësi, t'ju ndihmojmë edhe njerë nga vetja imi po bëjë këtë, sepse këta se kanë bërë kur, ne pranoshin, pranqosë, se pranojnë gjithë gjohështë, po t'ju ndihmojmë me pampersa, se për një vit e kanë falë, po mas një viti pastaj, me roba, me karotëse, mirë por, kërkesa ime më madhe, miliona shqiptarë në Zvicër kanë garazh atjereve. Të bëjmë diçka kush për dëmdali, një nga mishtemi, na gjenë një special makinë. Me 7 vende na duhet, po na duhet plus kipeku i madhë, për karrocën me vendos. Ta shofim kush do lajmërohet nga miqtë e mi në Zvicër që kanë garazh atkerëve, ta gjejmë një makinë të mirë për familjen Aliu. Unë do kontriboj me mundësitë e mia për t'ia mundësuar makinën gjemës. Po kush do bashkohet me mua, le ta shikojmë, mund të më kontaktoj direkt në Instagramin tim Altin Marku, ose direkt gjemen në Facebook ose në Instagram Xhem Alijaj. Si ndodhi që dolët media zvicrane, Ardiana dhe Xhem, si e morën vesh mediat që erdhen? Mediat është shumë interesante, mediat edhe shqiptarët matë porët e kanë shkru, do me thonën që kanë lindë me të
parin 2021. Parin 2021. Po kanë marrë vesh për një herë edhe kanë shkruar ka ardhur tepër mirë, po tani unë e kishin ngatruar pak emrin, po slunë rol, ama unë ka ardhur shumë mirë. Unë e tetë tashtë kum çuni jetë që në thonë jo në për rrethe sociale, se kumë këtë tragu fort familjen, po private, dhe më thonë, po amo me si lindën këta, s'kam kërë farë, po. Duhet me tregu jetën private, okej. Xhem, diçka tjetër interesante që ty t'ka kap ligji i pushimit babalarve, pra me të parin 2021 ka hynë fuqinë e Zvicër që në momentin që lindë një fëmi, merë pushim edhe i ati, jo vetëm e ëma. Ti e i pari i prindë po mduket në Zvicër që të ka kap kjo ligjë. Sa ditë pushim i bone? Unë i kumë bo prej punë dhe më sitim, do me thonë në 3 javë i kumë bo në pushim. Normal janë konën 10 ditë. Po, misi, kom dollë që një dy vjetë e kom ndru për ndonësin, e jam kon shumë i knaqen, do me thonë, kanë tonë cangallës, dhe në rova, aty i kom posë 3 javë pushim, prej fillimit, po. Okej. Ardiana, ti vazhdo në akoma, ti esh shtëpijake vetë me fëmijë, pra do me thonë nuk punën mo? Po, kom punu, po tashti... Tashti punën mo? Po, sunë moj njëherë, se kina thonë njëherë me këqyrë se qysh... Rrinë që shë janë a janë tur ta... Sa muesh janë... Tani 4 muesh janë, a? 4 muesh janë fëmijët. Deri në sa muesh... Do më dhe në sa kohë do rrish pa punuar, Ardiana? Ose pas taj kur t'ja fillosh punës, që a kemë nduar t'bosh? Në fëmijët? Po, une këmë posë menë që shë këmë menu me shku apet, në ashtë mas një vite. Pak me hi, betëm pak me dollë për... Në ndruvenin... Për freskëm trurit, po, absolutisht. Për që ashtu në tana me këqyrë, që shmoj do orë, një ofë me... Atë ndimon Xhem Alijaj? Po, më ndimon shumë. Më ndimon shumë se që shikë, kam të këta të ashti shumë. Aja, ki u rejtë, sepse ka femra që dashurojnë burin, po edhe u rejnë në gjatë shtazanis, gjatë të lodhjes, gjatë senave. A, ka qëllut ju me u rejtë nejherë, për shambull që shumë reke gruja e me mu. Shpesh e më rekhe kur ishte shtatë zonë, së më lanë kemi hitë e shpia, më thanë ke jo tja ashtu, jo kështu. A të kam do të gjemë një gjohë t'ilë ty? Jo, da. Jo, okej. Mëse kam të. Okej, si i boni ultimet? Keni qenë në jërë në Kosovë mas lindis mive jo, ose akoma? Për koronës, sën kena shku atje, do me thonë... Jo, kjanë, jo zëmër. Ata janë të nga prit, do me thonë komplet, e kam gjyshë në gjallë, e kam atje në Kosovë, që jam shumë krenorë, për tonë e dua fërtë, janë të nga prit, po ishalla, të është me gjëse e këshin hek, po... A keni mëndu për shku verës, Xhem? Po, kismet po. Kismet po? Kismet po. Okej. Dhe qysh bëhot e mundshme, kam qef me shku, se që një dy vjetë sën jam konë atje. E qëfar punë e bon momentalishti? Jam logistikë. Logistikë? Po. Okej. Jam centralë, dhe më thonë centralë që së përshëllë. Sa kile Xhemi ki hekë prej që të kanë lindre njagët? Hajtë kalëzëm sa kile i ki hekë? Vej, kom hekë, ka që shumë i kom hekë se... Gjeqë, e? Po. Jo, fëmija, jo, puna, jo. Pa tjetër, po. Natën na po ju shqetësojnë, jo prishin gjumin, s'po fleni, Ardiana, Xhem, e, kjerën problem? Kur t'ja njëzën ka një, hare bëmft shoqa i këqyrë krejtë. Amo kur t'ja njëzën të tretë, s'ka banë... Tani, ti shka kur që punon, Xhem? A flenë bashkë një dhomë, apo keni dhomë tjetë dhe flenë në qëtësi? Bashkë. A ndodhë shpesh me qajtë të tre për një herë, Xhem, edhe mës me pushu për një orë, dy orë, edhe qajtë, si është, si ndihesh në të momente? Ndodhë, po të ashti do të me morë pozitiv, se këtu se ne i kumë ditë dhe ma për para, dhe me thonë, shë qërë zotit ne ka falë, shënëshe mirë janë. Absolutisht kjo shënësia me madhe. Pestit, dhe me thonë, këtu se ne hoa ndiqysh. Tani, raca binjakve dhe trenjakve, është nga Xhema apo është nga Ardiana? Nga cila në ka rridhë kjo lumëturie madhe, se... Unë e bollë jam ka luftej me nëzirë dhe në 2-3 njokë, po së pëmdalin. Ashtë ka familja jeme, unë e vlaznjeni kam binet. Okej. Edhe ka gjyshja janë konë. Unë e së pëmuj mja qëllu, heq, ko edhe dy halat e mija kanë binjak, po së pëmuj mja qëllu, heq.
Domethënë probleme me shëndetin deri tash s'kan pasur, shoqëri zotit janë mirë. Ai 40 ditë që i lëm vjes barkut ju ka kaluz, janë bodhë uni fare mjeku tash, ë? Eh? Po, çashtu. Ato ditë ka qenë vështirë. Shumë. Nuk kanë një kohë që ski shka me bon, po duhet mi kalu diqysh. Okej, okay. Të mëdhejt, a Liu edhe si e pati? Liu në egzofsh. A ndimojnë, a bëjnë gjurë, ma janë këta... Tani e kanë kaluat fazën që nuk një gjojnë ose bëjnë gjurë, Mardiana? Qashtu, shumë më ndimojnë. Të ndimojnë shumë? Tipër. Po, kjo i modhe është edhe shumë i kujdes shumë, se edhe i ka 8 vjetë, është më i modhe. Po edhe i vogli shumë për shto sabachuhet edhe i përqof të tretë të anë abot goti për shkurt. Bravo, shumë një. A keni mëndu me anu qelësin apo me vazhdu prapë Ardiana dhe Xhem? Ja, më u kryja. Më u kryja. A Xhem? Ja, më u kryj. A u kryj kjo puna? Më thonë burrit kur tha doktorit që janë 3 djemë. Aha. Se në fakt unë këm posë qef edhe një vajzë. Edhe një vajzë që t'u kërku? Po. Okej. E i këm thonë burrit, mdoke që hajtë si 6, si 5, mos ka gojlë. Shumë se shumë. Po dhe për një metar, pëse se edhe për një vajzë du t'më kërku, Xhem? Sepse një gjo, po të regajon. Për ty kur t'plak është vajza se këta shkojnë punë t'vetë, la? Di, e di ato, që t'i bojnë 18 vjetë mos. A t'lutëm, për një vajzë të më kërku, se një loj si 5, si 6, se kje një lojat punë. Po, zotit që ka shkru, që shtu në 5 tjenë, që allë me imër. Absolutisht. Dhe më thonë, momentalisht, Xhema, ki janë, po, sponsorët po i falenderën edhe i herë. Sponsorët po i falenderën edhe i herë, ki janë, hej, ki janë, hej, zemër, hej, atë kam kapë mirë, ajo, se mos e kam fajnun. He, bosi? Rija kështë si bosat. Jo me qajt. Pejtë se unë jam shumë probleme kam, he. Unë e di me imbajt, po kam frik. Se me imbajt di. Xhema, këshu, momentalisht keni këtë sigurimin që unë bështet pak financerisht, Ardiana edhe ti punën të ndër që bënë. Asi gjë tjetër momentalisht. Okej. Okay. Besoj edhe kjo mbështetja shtetit vjen për secilin fëmijë. Kjo kinder të lagë, po, ose kjo? Po, këto, po. Janë po. Të... Gjdo fëmijë që shikë. Absolutisht, gjdo fëmijë si i ka. Po, okay. Ato mdo këtë më sështë sa di une nëse punon në print. Mm-hmm. Nëse s'përnuin në print, s'ki tarnë mdo këtë. Nëse? Nëse s'përnuin në print, s'ki tarnë. Ashtu, e? Po, sa di unë, më duke, ku pas një një, amë nuk kem një që përshë. Okej. Okay. Ardiana, a vështës me i la, me i vesh, me i gjdo dit, shumë vështire kje, për është zodin shumë të qaj halin, sinqerisht të qaj halin. Amë unë jam shumë maraklevi, shumë jam konë me thëmi, shumë ku pas qef shumë thëmi. Po, për me ti ka fale dhe zodin? Po, shi qërë zodin qaj, se vetë që shtu që po thot kjesë dhe kina di se që shmja dol, se bep edhe financave dhe krejt, që okay. Është, u bot është i koha që sa më krejt kanë qef ato kushtet e veta, po zoti mi plëcoj, do me thonë, qatë dëshirë që me posë shumë të mije, kështu isha Allah në të qyshja dollu. Okej, okay, shqyrë zotë, ja, do keni mbështetje se shumë shqiptarë janë në Zvicër që mundet dhe në i firme renigunke me pastru, me la, me fshi, qatë mundemi familjen e Aliu, sepse duhet mendojmë si për vete. Ja, kur t'ja nisin tashi, edhe fillon muzika. Hej, ki janë, hej, ki janë, hej, ki janë. Uaaa! Kush ja u ka ngjitur emrat, Xhem? Po, te kry modhe, kom pos dëshirë une. Do më thonë, jo une, po, jena kon dytë të një menimit. Te kry dyti, do më thonë, u kon shuqa, te këta tre janë kon, këta të tret janë kon, edhe po edhe une se u kon prishme. Okej, okay. Bugur. Arrin Xhem edhe ti t'i dalosh në qofë se nuk i kanë tesha të veshur për shembull fëmijët, arrin ti t'i dalosh cili është Troj, cili është Roan, cili është si Kian? Më konë veç a veç, së një daloj. Së një daloj. Ha, kështu, të tretë bashkë i daloj, po. Okej. Njerëzit atë vinë mësafir me nejtë, ashtë edhe problem me të ardi kush, atë vjet dikush me nejtë shpija, ose
Ose a ftën dikën dorë, se s'ki nerva me ftu dikën Ardian. Jo, me ftu valla për një men një herë është një kohë. Është pak po, a vin njerëzit, tash njerëzit se din hallin, ndonë do vin kishe me të bonda, herë me të respektu, po. Ja, ç'është. Faleminderit pikëve që kanë ardhur, por normal për hajër që vin zakonisht shqiptarët me ta bon. Po në fillim s'kan ardhur se kanë thonë Edina se tesat mësohesh edhe ti pak e t'ja din pak çysh me bon. Kështu se po vin edhe. Për para që ka normë, ando vinë. Okej. Hej! Hej, e bull! E bull! E, që këni mi boksa e zvistre ju! E bull! Jo. Shumë interesant, do kisha pasi, do kisha dashti big up. Xhem Alijaj, sa viti keni në Zvicër ju? Unë jam prej të 98-ës. 98-ën. Ardiana? Unë që 32 vjetë. Okej. Keni studiuar këtu në Zvicër? Keni shkolluar këtu? Tash. Okej. Për shoqërin tuaj më tepër shqiptare keni apo tuaj? Ko tuaj kemi po. Edhe shqiptare. Okej. Jo, bezemër. Bravo. Kështu, ja. Kështu, qohemi në kam në bashkë, edhe e moderojmë edhe në kam emisionin e. Tak. E mblojmë njërin vesh, tu. E, le këtë tjetë. Jo, blu. Ja, ku jam bashkë me Kian, familja Liaj në Zvicër, e cila është folur shumë në mediat zvicërane, kam pas shumë dëshirë ta kemë në FolShqip Show, ta prezentoj të kjuve, por se cili që ka dëshirë, t'ju vim në ndim për t'i rritur, sepse është e vështirë, edhe jetë a themi plus knashtis madhe, që s'ka gjo më të mirë se familjen dhe fëmijet, ka dhe vështirësi për t'i rritur dhe për t'i mbajtur, mirë por, tashi, du të vendosim dorë në zemër se cili me qka të mundemi t'ju vim në ndim që t'ja u lehtësojmë sa më tepër rritjen e këtyre fëmijëve. Falinderit shumë, dashur televizionist FolShqip Show. Ardiana dhe Xhem, unë shumë knashtis pata më pas në FolShqip Show. Kjani kur të rritët edhe pak bashkë me dy vëllezërit edhe me katër vëllezërit, do të vinë edhe i herë pa tjetër. Do t'i sjellni edhe i herë, t'i tregojmë Kjani që ne kemi moderu dikur bashkë emisionin tonë. Edhe kam dëshirë që ta jepni një mesazh se cili për shikusit e FolShqip Show që janë miliona. Një mesazh për shëndetës ose si të doni ju, të lirëshëm. Troj i pari. Troj i jep mesazhin e parë. Faleminderit edhe shumë për juve për thirrje, që na keni thirrë dhe keni kosë qefë mi po. Absolutisht me kënaqësinë më të madhe. Faleminderit. Xhem? Faleminderit shumë për ftesën dhe kysmet shihemi pak ja. Absolutisht do shihemi edhe herë tjetër. Shumë faleminderit edhe për juve se nuk duam t'i mundojmë fëmijët më tepër sepse ndoshta edhe kanë pak nxehtë, është pak nxehtë brenda. Edhe janë të veshur pak trashë dhe nuk duhet t'i mundojmë më tepër. Edhe Xhemin dhe Ardianin nuk duhet t'i marim kohë më tepër. I paqi me jetë. Faleminderit. Inshallah jeni prindrit më të lumtur. Edhe rriten fëmijët të lumtur. Edhe ju përshëndes shumë. Faleminderit. Unë shpresoj që do jemi në krahun tuaj duke marrë parasysh lodhjen fizike, pa gjumësin tuaj, sakrificat tuaja. Do jemi në mbështetje edhe morale, por edhe paka shumë si mas mundësive të shqiptarve financiare. Duke ja njësë më sarojmë edhe jerë, kush ka se nërështë ka ardi kushtë nga të ndjekë në momente. Një makinë në duhet, garajzat të Zvicrës, shqiptarë të Zvicrës, në duhet një sharan, një tuaran ku dhjunë me 7 vende, por kipe ku i mavë, me zonë këllicën e fëmive për familjen e Liaj. Në duhet pa tjetër, ju lutëmi, lajmëroni, t'ja sigurim kësa e familjet pak dhe një makinë. Të marim parasysh që Telemajnë si Jargaut ju ka siguruar pampersa për një vit, është një gjohë madhe, një falenderimi madhe për ta. Po ashtu dhe nga nga tjetër për ushqimet një supermarket apo kush ishte... Hip. Edhe ata për një vit e kanë ushqimin falas. Edhe në shqiptarë të bojemi bashk, edhe t'ja blejmë një tuaran me 7 vende, po kipe e kënë shumë madhe.
ti nxon kolicat. Edhe shkojnë edhe për Kosovë me makinë një herë. Shumë faleminderit që ishit në FolShqip Show. Faleminderit shumë. Unë ju përshëndes, edhe respekti u po ju ndihmoj me big up edhe të zbresim nga skena. Faleminderit dhe shumë respekte. Hopa! Familja Alijaj, suksese, faleminderit që erdhët, që gjetët kohë, i paqi me jetë, fëmijët. Kështu që, dhe javën tjetër nga unë, po që kini?